Gjeleshanu, krijuesin e gjithësisë, përshëndetje, salavatet, selamet, ja dërgojmë më të dashurit Allahut dhe dashurit ton Muhammedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuam vëllezër, të nderuam xhamat, për natyrës kësaj jete që Allahu Gjeleshanu ja ka dhënë është që kur Allah Gjeleshanu ka bo që me konë ndoni sfidë, ndoni telashe, ndoni problem, ndoni preokupim, ose gajde, njëjtën kohë i ka bo dhe zgjedhja asaj telashes. Çdo sen e ka edhe atë anën e kundërt. Edhe problemi, sfida, që njeri mundet mu ballafaqu me lloj-lloj sfida, edhe ato kanë zgjidhje. Për këtë arsye, kjo fe, kjo din, asnjëherë nuk e pranon që njeri me u dëshpëru. Asnjëherë nuk e pranon kjo fe që njeri me u konë pesimist. Nuk e pranon kjo din që njeri me u dorëzu edhe me hu vullnetin, pa marrë parasysh gjendjes që ekziston. Për këtë e shohim që Allah Gjeleshanu njerin në cilin për na thirr me pas model, me pas shembull, me pas ornek në jetën tonë, me marrë mësim prej tina, në çdo situatë, në çdo gjendje, ku e ka pa që atu po ekziston humbja shpresës, po ekziston pesimizmi, automatikisht pejgamberi alayhis salam është angazhu për me ndrua gjendje. Nuk i ka lënë vend pesimizmit asnjëherë. Për shkak se pesimizmi, humbja e shpresës, pamja zi, mendimi që ka marrë fund e pat kjo punë, i bën njerëzit Zotin arrujt me arrit në deregjen më të keq. Ndoshta nga një herë dhe shohim që njerëzit edhe i dhojnë fund jetës, tu menu që më nuk ka zgjidhje më. Janë mbyllë që ta dyrë. Pejgamberi sa kur shkoi pej Mekës në Medinë, Medinja më herët është quajtur Yathrib, që ka kuptim pesimizmit. Pejgamberi sa jo tha, do të më ndru këtë emër. E boni Medinja e shëndritshme, qyteti i ndritshëm, tajbe, e bukur, e mirë. E pyeti një vajzë të vogël, pejgamberi sa më tha ç'e emrin, tha Asie, el Asie, gjynaqare. Jo tha, ti je mirë. Nuk i tha pejgamberi sa ti je devotshëm. Nuk i tha ti je se devotshmëria është në zemër, nuk e di njeri çush përfundon. Mirë po tha ti je e mirë, Gjemile, tha ti je e mirë. Kur e vetë ke dikun që jam në tha harb, luft, jo tha, selam tha i jam, paqe. Çdo kun ku shike pejgamberi sa që ka kuptim të keq, kuptim negativ, kuptim që i mbjell pesimizëm, automatikisht pejgamberi sa më ndryshoi. Nuk e ka pranu në asnjë situatë, edhe në gjendjen më kritike, mu dërzu pejgamberi sa. Për këtë na i tregon Allahu Gjeleshanu ndodhjen e Hendekut. Ndodhia e Hendekut, kush e njeh historinë, 10.000 vetë ushtarë prej Kurejshve me gjitha aleat që ishin marrë për me i luftu muslimanët Medine. Qa buni pejgamberi sa me idene Selman el Farisiut me hap një kanal, një hendek, gjanë të thellë, që mos me mujtë ushtria armikut me dëpërtu në qytet, me i bloku me atë kanal, me atë hendek. Në këto momente kur ishin krizë, ishin rrezik të madh. Pi vjen lajmi pejgamberit e sa që jahudit cilët janë mrena në Medinë. Jahudit që janë mrena në Medinë e kanë thyr marrveshjen me neve. Edhe ka rrezik me na i sulmu fëmijët edhe gratë, familjet mrena. Tash metën muslimanët në krye me pejgamberin e sa, a me rujt kanalin hendekun, mos më ju dëpërtu armiku që ju ka ardhur pej Mekës, apo mu kthy me i mbrojt familjet mes dy zjarme. A mu kthy me i mbrojt familjen e fëmijët e pleshtit smut, apo me mbrojt hendekun, s'dishin ka me majt. So që Allah Gjeleshanu e ka përshku këtë ndodhin Kur'an. Nuk e përmend Zoti përveç se ka mësim edhe ders të madh. Në këtë gjendje kanë ardhur sahab, so që Allah ka përshkruar në Kur'an, ka thonë ju kanë ardhur shpirtat të fyti mi u dal pe frikës të madhe.
Ju ka nërë shpirti, të fyti me ju dalë shpirti që është tu të madhe që i ka kom. Mes dy zjermave, s'po din ka me mojtë. Në këto momente kritike, hasin me një gurit fort që së në thej ke kush. S'muj ke kush me thy. Erdhë pejgamberi somë, edhe me atë mjetin që në kam përdor për me qelë kanalin, i mshej ke pejgamberi somë, dilshin dzidza, drita, thej ke pejgamberi somë, Allahu është maj madhe, Allahu akbar, u shliru Persia, Allahu akbar, u shliru Bizanti. Këta si shin gjendje me mbrojt familën e vetë, ndërsa pejgamberi somë thej ke u shliru Persia, u shliru perandori superfuqin atë ku. Sa që munafikat ata cilë ti lidhshin gjanat veç me aspektin njerëzor. Veshin Apenini që apo thët, Apenini që apo thët, nas po guxojna me shku në WC. Nuk po guxojnë pe tutës me shku në WC, çash rrezik të madh jem, thët kë po thët u shliru superfuqia filan, superfuqia u shliru. Po edhe në qitë situatë kur shpirtat kanë ardhë me dalë, pejgamberi a.s. thëtë jo pesimizmit. Muslimani gjithmonë është optimist. Muslimani gjithmonë jep shpresë, jep i mëtë, pa marrë parasysh gjendjes që ekziston. Nuk dëshpërohet muslimani asnjëherë. Po muslimani i cili, po pejgamberi sa më mshej këtë tërnakupit. Pejgamberi sa menet s'ka flejt për me qirë këtë kanal. Nuk ka nejtë kokër shpine me thonë ndronë gjendja vetë. Në mbron një vezoti, pa leviz, pa o angazhu, pa punu, jo. Po i ka marrë gjitha shkaqet, gjitha politika që ja ka marrë mene që mujnë me imbrojt i ka marrë, e tani unë pështet të zoti. Mirë po me leju vetën mu të dëshpru, me leju vetën me ronë pesimizëm, me leju vetën me thonë, më s'ka murë fënç dësen, ja. Kjo nuk është sifati muslimonit. Tjetër çka është më rëndësi është, kur kanë full psikolog për çështjen e pesimizmit, sa ka ndikim, efekt negativ në mendjen dhe zemrën e njeriut, është ajo që Zoti na ka thirrë në Kur'an dhe pejgamberi son praktikën e tina që nuk guxoj me ran këto. Nuk guxoj me ran qoftë edhe në shprehur, edhe me gjuhë me shpreh me thonë që marun, e pak puna jonë nuk guxon. Se ajo që ka e thet gjua tani regjistrohet në tru dhe në mendje, edhe në zemër. Ajo që ka e thet gjua, por që ata pejgamberi son ka thonë çdo biri i Ademit kur ngritet mëngjes, gjitha gjymtyrët e trupit i drejtohen gjuhës. Çdo insan kur zgjohet mëngjes, këtë gjymtyrët e trupit i drejtohen gjuhës. Edhe i thonë tut ju Zotit në raport me neve. Gjuhës që flet. Tut ju Zotit në raport me neve. Nëse ti në vit drejt, e na kena me konë. Nëse ti devjon, e na kena me devju. Shta ki kujdes shka po shprej me gjuhë. Allah Gjeshanu kur përshkun historinë e Musës me faraonin, kur iki me besimtartë, faraoni me ushtriu shumë pe imrapa minjek, dere sa arritën të deti. Kur arritën të deti, s'kishin ka me shkumbu. Detin për para, mrapa faraoni me ushtrien, që thanë, ata që i lidhin gjithmonë shkaqet, vish me aspektin logjik. Ndërsa kur është puna te marrja shkaqet, mi marrë shkaqet, mu angazhu, e në fund tani, masi ti merë shkeq shkaqet, masi ti t'ja bësh hizmetin këtë, masi ti t'angazhuash, mi u pështet Zotit me zemër të pastër, me zemër të sinqert, mbështetje të vërtet, që thanë, inë le mu dreku, e pat puna jonë, thanë, këta që nuk e kishin imanin e vërtet. E pat tha puna jonë, marum, për para deti s'kem ku shkojnë mrapa, tha ushtria, e pat puna jonë. Ama ai që është i pështetën Zotin sinqerisht, Musa a.s. tha, kella, inë me rabbi se jahdin. Tha, kur se si, s'u shkatru, nuk morën fund, po, tha, në është i puna duke gjendja që është gjendja e ronë, nuk ka rrugdalje, jo, tha. Unë tha, e kam Zotit, unë e pështet nga Zotit, tha, e bën qare, edhe më të vërtet Zotit ju buni qare. A i qelë derë, për ata që kanë optimizëm, për ata që nuk dërzohen, po Zotit qelë udhë. Pa marë parasysh gjendjes edhe situatës.
Për këtë kanë thonë dietarët ruju. E sidomos në kuën e sotit na vijnë shumë këto këshilla. Po thonë dietarët runu mos u shoqënoni me ata njerëz që shohin veç zi. Allah xhashon e ka përshkruar në Kur'an, innal insana li rabbihi lakanud. Ka insan, ka njerëz që ndaj Zotit tyne janë veç mohus. Vazhdimisht Zoti ju ka dhënë gjendje të mirë, situatë qetë, rahatllëk të mira, vazhdueshme. Njëherë ju ka kësu situata veç ankohet, veç kanë, veç ku ka. Të mirat i ka arru, veç të këqija t'i kujtonaj. Veç gjendjen momentale ato, veç zishe. Kanë thonë dietarët këta njerëz mos u shoqëno me ta. Këta që njellin kod. Lloji dytë, kanë thonë dietarët, ai që i zmadhon sprovat. Ai që i zmadhon sprovat. Ka ndodhur një sprovë, një fatkesi, një telash është, ama e zmadhon hala. I bën bujt madhe. Qyr me bën me tranu njerëzit. Mja u hup shpresën, mja u hup i mytin krejt. Edhe në smuj pejgamberi alayhis salam. Kur e ka pa njerin që është në gjendje të rënë, pejgamberi sa më ka thonë la bastahur inshallah. Kalus është pastrim me emër të Zotit. Smuja që të ka kom. Kalus është pastrim. I ka thonë shpresë, i ka thonë vullnet, nuk ja ka kput i mytin. Mi thonë s'pa, ja, ti që shko ke bu, s'pas ka kur që peti. Nja zmadhu problemin. Për këtë arsye Allahu xhaleshonu në Kur'an, në ndodhjen e Tebukut, Allahu xhaleshonu për ata të cilët ju larguan pejgamberit e son. Pejgamberit atë ditë i vyshin numër i madh i njerëzve. I vyshin njerëz që e mbështetin. Mirë, po një lloj nuk ju bashkan gjithë. Po thet Allahu xhaleshonu, këta nuk të kanë vy, kuptimisht unë po them ajetin. Këta nuk të kanë vy mi pas. Se këta mi pas me veti, këta vesh kishin shkaktu probleme dhe kokçari. Këta vesh ti kishin përçon njerëzit. Edhe këta njerëz është problem që tani i gjojnë njerëzit cilët janë të përshtatshëm për ta i ndëgjojnë. Ka disa njerëz që më gjispresin me një llafe të këqija, edhe mi përhap edhe mi zmadhu sa më shumë. Këta thotë vish telashet bujnë. S'kan vy kur gjë këta si numër. Për që ata thotë Zoti, këta thotë i kalon me net me ata të pa aftit. Këta njerëz që thirrin kod. Këta njerëz që thirrin veç për me buzi situatën. Thëtë këta janë me parazitat. Këta nuk janë burra. Për këtë pejgamberi alayhis salam, se ka dhe njerëz që me si quhen sabah. Vish pak me po që dilli nuk është kanë zënë fort me afën. Sot dita s'ko ka e marr. Ose diçka i ndodh, diçka e vogël me ardh ata mrapsh ka më shku. Ka si njerëz që vish zë mrapsh shuhin. Për këtë kur ardh pejgamberi sa i shka një tradit, një ignorancë, i kanë marrë plumat edhe i kanë shumë, nëse ka shku plumin të majt, ka thonë, e pat puna ju, falë, me njëllë këpë, me pa zi, me mbjellë pesimizëm, kur ka shku plumin djath, ka thonë, ka me pas bereqet. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, nuk vjen smundja përveç se me lejen e Zotit. Nuk të godet smundja përveç se me lejen e Zotit. Ka thonë edhe nuk ka njëlljet kobit. Nuk ka njëlljet kobit në Islam. Ka thonë pejgamberi alayhis salam dëgjoni mirë. Ka thonë pejgamberi alayhis salam mu thëtë më pëlqen optimizmi edhe fjalët e mira. Pejgamberi alayhis salam po thëtë nuk ka njëlljet kobit edhe të fatit keq. Thëtë mu më pëlqen optimizmi edhe fjalët e mira. Edhe është Allahu xhaleshonu që ne si musliman s'paku bile. Nëse ata tjerë t'ju, ne si musliman mos me kanë ata që njëllën këp. Mos me kanë ata cilët ja nxim jetën njerëzve. Mos me kanë ata cilët i bëjmë njerëzit me kanë pesimista. Po e kryjm rolin edhe emanetin cilin Zoti na ka ngarku, edhe na ka nderuar me to, si musliman na ka hije veç optimizëm e mirë. Ndërsa pesimizmi nuk ka vend te musliman. Allahu na bof për tillë. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.